أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد شمس قلوبنا وعلى آله وصحبه وسلم. يكمل سيدنا عبد الله سراج الدين باب الحلم في كتابه الهدي النبوي والإرشادات المحمدية مع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ما روي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن العبد ليدرك بالحلم درجة الصائم القائم. فالإنسان الحليم قد كسب ثمار العبادات كلها، لأن العبادات مدارس عظيمة يتدرب فيها الإنسان كيف يكتسب الصبر لمواجهة الحياة، وكيف يكتسب الأخلاق الحميدة وينهى نفسه عن كل صفات المذمومة. ألم يقل الله تعالى إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، والصوم هو صبر ويدرب الإنسان على صبر ويساعده على اكتساب الأخلاق الحميدة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Me emrin e Allahut mëshiruesit mëshirbërësit, falënderimi takon Allahut të lartësuar, paqen dhe bekimet e Allahut ja dërgojmë profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dielli të zemrave tona. Vazhdojmë me temën e maturisë, me të cilën zotria jonë Abdella Seraxhedin vazhdonte përshkrimin e cilësive dhe udhëzimeve muhammedane. Sikur se përmendëm, maturia ishte përmbajtja e vetes, e nefsit në momentet kur zemërimi dëshiron të shpërthejë, apo lënia e marrjes së hakut tënd megjithse ke mundësi për ta marrë këtë hak. Përmendëm që maturia ishte ajo që të ngrinte për ngrehinën apo ndërtesën e besimit tënd dhe të ngrinte shkallët e tua njerëzore dhe shkallët e tua në xhenet. E vazhdon zotria jonë Abdella Seraxhedin përshkrimin e cilësisë së maturisë me një hadith tjetër prej profetit sallallahu alaihi wasallam, kur transmeton profeti sallallahu alaihi wasallam, njeriu arrin me maturin gradën e atij që falet dhe agjeron shumë, pra atij që falet dhe agjeron përmbi namazet dhe agjerimet detyrime, përmbi farzet e tij. Përse kështu? Sepse në të vërtetë Allahu i madhëruar nuk ka nevojë për adhurimet tona, por se adhurimet janë ligjëruar, janë detyruar njerëzve në mënyrë që njeriu të ushtrohet për të fituar durimin, për të fituar cilësitë e lavdërueshme dhe për të larguar prej cilësive të këqija dhe të qortueshme. Allahu i madhëruar thot në Kur'an që namazi të ndalon nga cilësitë e ulta dhe të qortueshme. Agjerimi nga ana e tij është një shkollë e madhe, kalitje e madhe në të cilën njeriu mësohet me durimin, mësohet me marrjen e cilësive të mira, kalit durimin e tij dhe kalit gjuhën e tij që të flas vetëm fjalë të mira dhe gjithë cilësitë e tjera të mira. Ne në kohët e sotme jemi mësuar që njeriu t'i japi shumë interesim dhe t'i japi interesin e duhur kalitjes së tij fizike dhe trupore. Kështu bën ushtrime fizike, kujdeset për ushqimin e mirë të tij, bën palestër dhe gjitha duke i dhënë anës fizike atë që meriton apo për kujdesen e duhur. Por se harron nga ana tjetër se dhe shpirti i tij, ana morale e tij ka nevojë për të njëjtën përkujdesje, ka nevojë për të njëjtën kalitje, për të njëjtën mënyrë mësimi të saj, të durimit, të cilësive të mira dhe të mësimit për të larguar nga cilësitë e këqija. Dhe prandaj, për shkak të kësaj mungese, për shkak të largimit nga adhurimet
dhe largimit nga besimi, njerëzit kanë humbur durimin në përballimin e sprovave të jetës, në përballimin e detyrave të ndryshme shoqërore, në edukimin prind-fëmijë, në marrëdhëniet e ndryshme shoqërore apo të tjera. Durimi është në krizë, mungon. Pse? Ai nuk gjen mënyrën e duhur, nuk kalon njeriu në për shkollën e adhurimit për ta fituar atë, dhe nuk fitohet përveç se duke kaluar në metodën në të cilën Allahu e ka ligjëruar apo e ka detyruar për ty o njeri që ta fitosh atë bukur, lehtë për ta ushqyer shpirtin tënd. Dhe fryti i këtyre adhurimeve kush është? Fryti i këtyre adhurimeve është përfitimi i cilësive të mira, largimi nga cilësitë e këqija, përfitimi i durimit për të përballuar gjithçka duhet në jetë. Pra, ai i cili ka arritur maturinë, i ka arritur frytet, sikurse ai që ka agjëruar dhe është falur shumë për të marrë si rezultat, si fryte, pikërisht këto cilësi të mira, të lavdërueshme dhe për t'u larguar prej cilësive të këqija. Çfarë shtyse tjetër na shtyn ne të pajisemi me cilësinë e bukur të maturisë? Ai i cili pajiset me cilësinë e maturisë, i maturi pra, është prej atyre që Allahu e don. Allahu e don cilësinë e maturisë. Profeti sallallahu alaihi wasallam transmeton se kur erdhi një grup nga një fisi Abdul Qais, erdhi profetit sallallahu alaihi wasallam drejtua një prej antarëve të këtij fisi, duke i thënë ti tek ti ka dy cilësi të bukura, të cilat Allahu i madhëruar i don, që ishte maturia në marrjen me qetësi dhe hije rëndësi dhe mos nxitimi në çështjet e ndryshme për t'i kryer ato në mënyrën më të mirë. عن ابن عباس في قصة وفد عبد القيس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأشج عبد القيس إن فيك خصلتين يحبهما الله الحلم والأناة. Do të trajtojmë në mënyrë praktike me një shembull nga jeta e profetit sallallahu alaihi wasallam se si ai e menaxhonte situatën, si ai menaxhonte ngjarjet e ndryshme dhe tregonte maturinë e tij në këto ngjarje. Si të mësojmë nga maturia e profetit sallallahu alaihi wasallam në ngjarje konkrete. سنذكر إن شاء الله من خلال حدث من حياة رسول صلى الله عليه وسلم صفة عظيمة عند الرسول صلى الله عليه وسلم الحلم، وكيف هو يعالج الواقع، كيف يعالج الأمر مهما كان هذا الأمر يستفز الغضب، كيف عالج الرسول صلى الله عليه وسلم، ونتعلم من حلمه صلى الله عليه وسلم. عن أنس بن مالك قال: بينما نحن في مسجد مع رسول الله إذ جاء عربي فقام يبول في المسجد، فقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: مه. قال رسول الله: دعوه، فتركوه حتى بال. ثم إن رسول الله دعاه فقال له: إن هذه المساجد لا تصلح لشيء مثل هذا البول ولا القذر، إنما هي لذكر الله وللصلاة وقراءة القرآن، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأمر رجل من القوم فجاء بدلو من ماء فشنه عليه. Profeti sallallahu alaihi wasallam, ndërsa ishte me shokët e tij në xhami, vjen një beduin dhe fillon të urinojë në një cep të xhamisë. Shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam zemërohen dhe bëhen gati ta ndërpresin atë. Profeti sallallahu alaihi wasallam i ndalon duke i thënë mos, dhe pastaj e tërheqja të veçantë duke i thënë këto xhami nuk janë të përshtatshme për asgjë nga këto gjëra të ulta dhe të pista. Ato janë për përmendjen e Allahut, për namaz dhe për leximin e Kuranit. Pastaj urdhëroi një prej shokëve të tij të merrte një kovë me ujë dhe ta hidhte dhe ta pastronte vendin. Vërtet, te kjo histori, te kjo ngjarje e thjesht prej
profetit sallallahu alaihi wasallam ka mësime të mëdha edukative. Cilat janë problemet të cilat ndeshen në këtë ngjarje dhe si i zgjidhi ato profeti sallallahu alaihi wasallam. Problemi i parë ishte ndotja e xhamisë. Xhamit muslimane janë vende të shenjta dhe kurse si nuk lejohen atë nejasetet pa pastërtit, sepse ato janë për falje dhe prishet falja në ekzistencën e këtyre nejaseteve apo pa pastërtive. Dhe kush ishte zgjidhja e këtij problemi? Zgjidhja e problemit të parë pra që ndeshet tu, ndotja e xhamisë, ishte pastrimi i saj. Dhe problemi i dytë ishte ignoranca, padituria e njeriu, gabimi i tij, ardhur si shkak i ignorancës së tij, dhe zgjidhja e këtij problemi kush ishte? Zgjidhja e kësaj ishte duke e mësuar këtë njeri. Si e zgjidhi edukatori madhështor sallallahu alaihi wasallam këtë problem? E zgjidhi me një mënyrë që me të vërtetë ne na bën të ngrem kokat lart të ndjehemi krenar për profetin ton. E zgjidhi me një mënyrë edukative e cila jo vetëm pati rezultatet, por shkenca e psikologjisë dhe edukimit sa vjen dhe mbështet dhe sjell në dukje pikërisht këto metoda edukative frytdhënëse të profetit sallallahu alaihi wasallam. Nuk u fokusua profeti sallallahu alaihi wasallam tek gabimi, tek problemi, por u fokusua tek ndryshimi i gabimit dhe i problemit. Gabimi ndodhi me gjithë madhësinë e këtij gabimi për muslimanët dhe për çdo njeri tjetër për shkak të ndyrësisë së veprimit që ai bëri, por se profeti sallallahu alaihi wasallam nuk u fokusua pikërisht tek gabimi, por u fokusua tek ndryshimi i këtij gabimi. Gabimi, ndotja e mjedisit u largua thjesht me hedhjen e kovës. Por se problemi më i madh kush ishte? Problemi më i madh ishte mësimi i këtij njeriu që të mos e përsëriste më këtë gabim. Dhe si u soll profeti sallallahu alaihi wasallam? Mbasi urdhëroi eliminimin apo zhdukjen e gabimit dhe të problemit, u mor qetësisht me butësi dhe me dashuri me njeriu, me gjithë vrazhdësinë apo ignorancën që duket nga veprimi i tij, beduini ardhur nga shkretira, ai e trajtoi me qetësi dhe butësi atë, duke i thënë, duke e mësuar atë me qetësi dhe dashuri, duke i thënë se këto xhami nuk bëjnë për këtë veprim, nuk lejohet në këtë vend pikërisht ky veprim, dhe këto xhami janë pikërisht për përmendjen e Zotit dhe janë për këtë gjë dhe nuk janë për këto gjëra të ulta të cilat i vepron. Cili që rezultati i kësaj sjellje të profetit sallallahu alaihi wasallam? U eliminua gabimi, pra u pastrua vendi dhe pastaj ky njeri i cili mori këtë edukim të qetë, të bukur, këtë dashuri dhe ngrohtësi të përcjell nga fjalët e ngrohta dhe qetësia e profetit sallallahu alaihi wasallam, çfarë bëri? Transmetohet në vazhdim nga profeti sallallahu alaihi wasallam se shokët e profetit u quan të faleshin së bashku me të dhe në namaz beduini u drejtua Zotit duke thënë: O Zot, më shiro mua dhe Muhamedin dhe mos më shiro asnjë tjetër përveç nesh. Dhe kur profeti sallallahu alaihi wasallam e vazhdon edukimin e tij madhështor, kur profeti sallallahu alaihi wasallam mbaroi namazin e tij, i u drejtua duke i tërhequr vëmendjen përsëri lehtë, duke i tërhequr vërejtjen përsëri lehtë me qetësi, në të vërtetë i ke ngushtuar diçka shumë të gjerë, duke aluduar për mëshirën e Allahut. Pra kërkove të ngushtosh atë e cila nuk ngushtohet, që është shumë e gjerë, mëshira e Allahut të lartësuar. Pra ajo që duhet na bjeri në sy dhe të na bëj gjithsecili ti vergishtin kokos apo të mësoj prej saj, është qetësia me të cilën profeti sallallahu alaihi wasallam e mësoi këtë njeri. Duke e mësuar me qetësi, duke i dhuruar atij qetësi dhe butësi, arriti ta ndryshoj këtë njeri, arriti të fitoj zemrën e tij, ta bëri atë të lutet për të dhe më pas t'i bindet atij, sepse njeriu e don dhe i bindet atë njeri i cili sillet me qetësi dhe me butësi me të. Vërtet qetësia dhe butësia përcjellin dashuri
dhe afrojnë zemrat, ndryshe nga shpërthimi i zemërimit dhe nga varësia, të cilët përcjellin lëndim, thyerje zemrash, largim të zemrash nga njëri tjetri, dhe kjo gjë vihet re në ditët e sotme, veçanërisht në marrëdhëniet mes brezave apo në edukimin e prindërve dhe fëmijëve. Në ngjarje si kjo, pra kur ndodhin gabime, të cilat mund të jenë më të vogla apo të njëjtit nivel apo dhe më të mëdha se kjo, preokupimi jon njerëzor është të shfryemi natin ndaj gabimit dhe nuk është halli se si ta ndryshojmë, ta edukojmë, ta mësojmë këtë fëmijë apo këtë njeri mbas edhe në moshë madhore, ta mësojmë se si është e vërteta apo si të ndryshojë ky njeri. Kemi nevojë të ndryshojmë prioritetet tona, të ndryshojmë çfarë është më e rëndësishme për ne. Tek profeti sallallahu alaihi wasallam prioriteti më i madh ishte njeriu, ndryshimi i tij. Vërtet shenjtëria e xhamisë është e madhe për ne, por se shenjtëria e njeriut dhe misioni madhor për ta ndryshuar, për ta udhëzuar, për të edukuar sa më mirë këtë njeri, ishte prioriteti kryesor i tij. Ndaj ai gjithë preokupimin e kishte si ta mësonte këtë njeri dhe largimi i gabimit përgjithsisht është një punë më e lehtë se sa ndryshimi i njeriut. Ndryshimi i njeriut me të vërtetë është diçka e madhe. Por kur realizohet njeriu? Pse profeti sallallahu alaihi wasallam e kishte aq të lehtë, pse fjalët e tij zenin aq shumë vend tek njerëzit, sepse ai kishte ndryshuar vetveten përpara se të kërkonte të ndryshonte të tjerët. Me të vërtetë, nëse don të ndryshosh botën, nëse don të edukosh mirë fëmijët, nëse don të sillen mirë të tjerët me ty, ndrysho veten tënde. Filloje me veten, mësoje veten tënde me cilësitë e mira të maturisë, largoje stresin dhe shfryrjen e zemërimit, mësoje qetësinë dhe boje edukat tënde të brendshme dhe pastaj kjo qetësi e jotja, kjo maturi e jotja, këto cilësi të madhështore që ti ja ke ndryshuar vetetes, ja ke veshur vetvetes, këto do ta ndryshojnë dal nga dal ambientin rreth e qarkëtije të afërt apo të largët. Pra, dy janë pikat kryesore të cilat nxjerrim nga kjo ngjarje, nga ky edukim madhështor që profeti sallallahu alaihi wasallam bënte edhe në momente sado provokatore, sado të thjeshta, sado që dikush mund t'i quaj një ngjarje pothuajse të parëndësishme. Edhe prej tyre kemi çfarë të marrim mësim. Pra, e para është të mos shfryjmë zemërimin, por të mësojmë ta zhdukim gabimin, të mësojmë ta eliminojmë gabimin me qetësi. Mësimi nuk shkon bashkë me zemërimin, me bërtitmet, me shpërthimin e inatit dhe të rregullojmë prioritetet tona. Të vëjmë prioritet ton gjërat, rregullimin e të brendshmes, rregullimin e njeriut. Të largojmë si prioritet ton aparencën apo si dukemi në sytë e njerëzve sa më mirë, por të vëjmë si prioritet ton kënaqësinë e Allahut. Dhe nuk është kënaqësia e Allahut përveç se aty ku është dobia e njerëzve. Aty ku është dobia më e madhe e robërve të Allahut, aty është e kënaqësia e Allahut. نذكر من خلال القصة من خلال حدث النبي صلى الله عليه وسلم مع البدوي مع العربي أن رسول صلى الله عليه وسلم المربي العظيم أدب العربي مهما كان غلظه وشناعة فعله، أدبه وجعله أن يدعو لرسول الله صلى الله عليه وسلم كما ثبت في البخاري أن يدعو له اللهم ارحمني وارحم محمدا ولا ترحمنا معنا أحدا. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم بعد ذلك له لقد هجرت واسعا، ويدل على رحمة الله الواسعة كيف هجره في نفسه وفي شخصية الرسول صلى الله عليه وسلم. كيف عالج رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الموقف؟ اهتم الرسول صلى الله عليه وسلم بإزالة الخطأ، إزالة الفعل الخطأ، حيث
أمر أحد أصحابه أن يطهر المكان بالماء، ولكن اهتمامه الأكبر والأول كان اهتمام تأديب هذا الإنسان، تعليمه، حيث أخذه جانبا وقال له أن هذا المسجد لا يصلح لهذا الأمور، ولكن هذا المسجد للصلاة ولذكر الله وللعبادة. وكان هذا التعليم وهذه التربية بأسلوب هادي وبأسلوب جذاب، بعيدا كل البعد عن الغضب وإثارة الغضب. وحصل من هذا أنه كسب قلبه وكسب طاعته. وهذه أسس التربية الذي يجب أن نتعلم من الرسول، من المربي العظيم صلى الله عليه وسلم. إذا اتبعنا أسسه في التربية سنكون من الذين يكسبون قلوب الناس ومن الذين يغيرون الناس. ولكن كما قلنا ورجعنا وقلنا مرارا وتكرارا أن هذا لا يحصل معنا إلا إذا أدبنا وزكينا أنفسنا. نسأل الله تعالى أن يزكي أنفسنا ويلبسنا ويحلينا بخلق الحلم، ويجعلنا من الذين يتبعون الرسول صلى الله عليه وسلم في كل تربيته وفي كل أخلاقه، حتى نكون من الذين نربي بأفعالنا وبسكوتنا وبأقوالنا. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.